Tregu pastaj. Sa më ka marrë madhe me ta puthat gojë. Sa Mo, ai ka mirë. Më shpirt, sa që është mërzit, më shpirt, që ma ishe mërzitjen. Ti e dashurin vetëm e vdeksha për ty, sa aromet ma trupi ty, janë sa majnera në djersë me rëp shpije. Ty dhe qarapi s'vje erë. Fajnuar, të vota. Si rezi Ah, ignorant. Si do po më rëna në më. Shive të mos si rri. Shive si rri, rëp, dasha si rri, shive. Shive. Drejtoj pak suba, drejtoj. Drejtoj pak shpinë o shpirt, se na flliqen na ti gjenerove. Ja, s'jam pa atë mode këtu, unë tregoj ti. Ej, shifti më i këputëm i TikTokut. Jo, se unë nuk jam çift, unë jam single, çuna jam single, për që ta dini. Jam single. Po bebe, ja fut vetës ti, ja kupton se ta thash edhe jam ty të lënë shumë lirshëm se nuk e kuptoj ti çfarë skemë të të bën ty. Po qa lishe, Sa më të po leve, bësh? po kur e kanë bën këto skemat ishe të Po i budallaqe. Unë kam strategjitë e mia, unë ta bëj lojën ty. Ta luj lojën, Kur ai i kam bukur. bërë unë këto skemat që po i bën ti tash ishe të burgu akoma që ta dish. Mos më trego mos skema. Gjej se kam, se mi fjalë ti pas ke bo shumë gjona me meshkët, ha? Po e ec po tash mos më trego mos skema tash po bën rritje Në sorry kohë, ka lënë origjinë për të motrat. Kalon origjinë fare unë po. E, më gjej Mos ta sekond. Ti shkat shumë. A më gjon maj? Më gjej sekond. Gjë zemrën tatë që po të them. Apo më gjon? Haj folier. Tani, unë jam të, a kupton, kam ato strategjitë e mia, ta luj lojën, bëj sikur për të largohem me të pa ty, a doron do të pa mashkull apo jo. Ti tak do me kap mashkull tjetër, edhe aty thamë se kjo s'është për mua, tha momenti që unë mu më bjen një fatkeqësi, ti më largohesh mu. Ti më do vetëm kur jam Po mirë. Po normal që largohem se s'do të marr pishtarin ty me dashnorët e tua. Po Normal jo që vetëm për, largohem. jo vetëm për atë më Po shpirt, e jam do të drejtë. larg qoftë, një sekond. Ishe dy ditë që Qare, nuk po po share, flisje ke- mua, erdhe këtu live na boje Po sikur pusho me pusho, fol me rregulla me Mos gjona. mos je bë më keq se femrat, je bë drama queen i keq për zotin, mos bë mu si femër këtu se ti je Gjej do sekond. princesh tratimenti. O princesha, uka. Po mos të them princesha i debile. O princesha! Do princesh tratiment. Ora mos u bë ordinere, o i budallaq, mos fol ashtu. Ej! Po kshu bë? Kshu e duke Më bë? rëp shtëpi të ta përplas kokën për mua me që jam ty di se ta fus shpulla sy unë. Mos, jo, mos më fol mu fare ashtu, se s'jam ato Debile, doli fole tamam. Qa kush kam mësu ty do me bë meme ti pastaj të kalin origjinën, po Jo, kam jo, jo, s'du me bë fare, unë po mos kam mos respekt për atë nënën tata, a kupton një çik se më rëp shtëpi të digjeneroj Mos. pastaj unë. Mos bo si viktim kotë, nuk jam ato që e mësu ti unë, ta dish. Po, nuk jam unë si këto tjerë, unë fillojnë pastaj të rëbon nesër dronën. Nuk jam dhe unë si ato... Po, mos i thimu princesha i debile, Po, femër nuk jam ato që e idiote. mësu ti unë, nuk jam ato që e mësu ti Po unë. jam se se shaje burva i leshë E bushës. mësu ti, po e E kam një respekt për plagën e vet me rëp shtëpi si ja tregoj unë. Qa a tregoj, pra, tregoj dhe ta tregoj dhe unë. Rri pas se po tërbova unë, a di si bëmë me rëp shtëpi. Po, ku tërboj dhe unë njërë shef, pas e tërbimin ti. Fole tamam debile, me këtë folti me të fal karisa të të Mos bo si viktim kot. Se s'jam ato OnlyFans që Po e dhe mësu se ti të ka për unë me rëp shtëpi ta shkul hunën. Nuk jam ato të OnlyFans që e mësu ti. Ka. Po lene më e oli bythën, oli leshin. Po i pa tash Nga mos na bëj kot. Nga që si e oli fansit po të sillë mirë se Pa lidhje. Ja, se sa shajën atë për lene varikale shkojnë. Valla, po thuj ti ikën shenjë. Shko flej gjumë tash se na qave bythën. Dua të flej gjumë. E s'fli vetë, ka kanë orare. Rrizën me rëp shtëpi unë e kam arritur objektivin e jetës, mos kujto se mulën do të mundi. O, arrirë, o, shumë mirë, po mos vi këtu ta nkosh përse i thonë ndjekë çuna, ka marrë fiksion. Po më ndjek, ku di çdo, një ndjek si jep vermakun. Po, jepi E ve. diti. Mirë, po S'di më ha, nërë, hajde. në kupton, i jep e Mirë, shty hajde, zhivin po deri në shto fol, fundun. mirë, kështu fol me ato që e mësu kaq. Me mu mos fol kështu gjëra është live. Po me rëp shtëpi është e djallëzume kjo, nuk është budallaqe kjo re. Mos fol me mu kështu gjëra është live, kaq. Kaq. Po po pas të kapa për hunë ta. Jam ajo kurva që rritë me kompjuter. Rri për tash, jo jetë, o jetë, o jetë, o jetë. E, se e gjdu. Ta Si fus bo. bllokun, do pse që do merr me ty unë? O jetë, o jetë, o jetë, o jetë, rri tani. Ta fus bllokun. Ja, se nuk e shaj dot me rëp shtëpi se ali pse. Kana kalu ditë bukura me te edhe kam respekt për mamin e vet, sa është një mirë. Edhe janë rrit me vujtje me rëp shtëpi sa është gjyna. Po mos e te i kalos, unë jam gjak të zezë, pastaj edhe e nuk di gjë që bëj. Po pse ti pse të të kalosh ti, qa u bë këtu, liru? Po mirë, du të ha gojën ti. jo. Po hike, zhduka Kam ndeshje. kam marrë mallë me ta ngju aromën e gojës. E, që be. Ha? Jem A ka marrë a ka marrë mallë ma fër? Nuk bë A ka marrë mallë përshtypje, ma se e A ka marrë mallë ma fërku kokën? Nuk të bën përshtypje ty se e mësu me ato Tony Fans e tjera dhe po, s'jam sa ato, ta Unë e kam atë budalla që o idiote. Sa që Po ecën dhe Sa që është mërzitë shpirt. E, është për të zërë sytë kjo, era, është e ku shko menja. Me të bë me bë me me mugja, se me më flliq. Po nuk të vje zërë Ka ty? një, nuk, nuk ka më të mendje. Nuk më plas shumë të fama, mos mendo se jeni një Brad Pitt, oh. Unë edhe kjo me rëpshi, Brad Pitti, s'te Brad Pitti, dy të kap me koka jashtë, e kam me fat unë. Nuk nuk më plas mos se çfarë Ora me mos të qëra bëj muhabeti, me qëra muhabeti me rëp shpije, do të tërgosh drejtën, do zesh be mami, se mami e di që e di që e do fort. Ze be kokën e mamit. Jo, tregoj njerëzve këtu, a ki thonë gjoti kiqe, se kiqet ka thonë këtu për kokë familjes, ka thonë, ka thonë Erika fajre ka të vogël, e ki thonë këtë muhabete ti? Po zoti unë s'di që fare, po mos më katërron me kështu sa të shëthejme, çfarë, s'di s'kam Jo, thënë po gjë se, hiç. a, a shë qa, qa, qa shoqe shketi, qa lloj kurva shma shoqe ti? Edhe në qoftë se I ti për kanë shembull, more mos përzini hiç fare me thashë Ore, thejme atyre, gjo mu me, edhe në qoftë se ti s'ke bo gjo me mu, edhe në qoftë se s'ke bo gjo me mu ti, që si del nami kot, se ma shoqe rëpshime, del e thot, a kupton, ka thonë Erika, e ke karin e vogël, pa lidhje. Mos mos përzini me me thashë thejme të tuaja, kaq se s'kam Ti qejf si me pa, kështu. e intrigantja vogël, e intrigantja vogël. Nesër, e, nesër kam pre, kam e pre biletën nesër, për kokë familjes. Do Pa lëvizi ika nesër. dhe ti pri biletën mua, pri biletën tjerëve, ika dresha nesër ashtu. Jo, jo, kam e pre biletën për vetë, thonë, i budalla, që e për ty. Po unë s'të përmenda gjë me ti fare. Ja qifsha motën, ja qifsha familjen. Hale ma bje njoni motën, ose në kushëri, ose në dashur, di dalin në privat, janë zërë karin, po se pata karin, dy të kap me koka jashtë, motrën pidh rrenë, si kush Na se e ka parë. shpife po boll, oh, do do folësh tamam për zonë se do Na e merrem me ty shpife. për Se me të shpif ty. Po s'do dëgjoj një më dy ty unë, dy të kap me Jo koka më jashtë. bëjsh të shpjegu këty me të shpif ty, Po ti po shpjegoj kati. po mos je mu, pra se një muhabet ke boll. Po normale, Po, pse s'do ke të hapi, kam si qaj, sa i nazi, sa i qeloze, ka ka se bëj reklamën e fillojnë Nuk goca. po flas, bëj reklam, bëj reklam, hap një OnlyFans dhe bëj reklam aty pra. Ë? Bëj reklam aty për OnlyFans. Dashnorën e ke që Ai merr në gëzuar. OnlyFans, të hedhi foto aty atë marsh të tjerë. Në ka OnlyFans. Hape ta shoh vjen. Qa kafshe që nga kjo. Kafshë egzotike. Po, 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 më pasa që fullor. Ore, do rrish mirë se për zotë do të të fus blok, për zotë mos u kruj shumë. Shi se gjeloze. Zero. Ta më kësha Kem ku. xheloze fare. Aman me, Kem aman me. xheloze fare, po je me mua këtu në live, ku ti jesh vetëm. Në Angli, në Angli. E, Angjone, je gjeloze madhe me rëp shtëpie. Ti, As Unë e di, fare. unë e di maksimum 20% ka një nga ndjenja për mua. Maksimumi, mo ka mundësi 10%. A, sa më ka marrë madhe me ta hënë kësha gojën, tatë me të kapi herë, me, me gjysh shpull, shu e di veti ku gjusha. E, me. Ore bollre. E, na qatë ka një princesha, princesha, a tash i se, morëm vesh. Na rëni majnë e kajë, se se shajtë të unë. Se kam respekt tash, ja kupton. A me ti na bëne me me bytha jote. A da qifta, a e, Nuk bëj da qiftosh atë Nuk më macën. plas me po me, me nuk më plas nuk nuk më intereson fare si gjë. Da qiftosh macën me macën time. Jo. A për ti qiftoj më shpirt. pa qiftoj. A ke thënë vetë? Hm? Nuk du pra, s'kam qef. Jo. S'du. Ti, e. Ja qi motrën ujkut, ja qi familjen e farafisin, e që ati maj dera shpis, ja pshur gjithë fisin me shurr. Respekte. Me të shajda i pidh motrën, më, por e i repqim, a e i varikarist, ja bi një kafe ma bëllqimit legenit. Varikars pa buks. Kështu që njerëz njerëz që ta dini se e tha siç e tha dhe Fajri për që me mua nuk, kemi gjë mos, se që tha dhe vetë për ditë e live që e morët vesh, nuk kena na gjë. Kështu që ta dini. Mirë pra, mirë pra tash i që të bëjmë, ta anulloj biletën, se unë kam pre bilet për nesër. Ore, ec anulloje, mos mos aq mos i mos Bobe, qofsha mo. e. Bobe, Po bobe. ik, po nuk merrem mu me me ty, e, nuk merrem mu me ty unë. Po hec. Si, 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 si. A jetë, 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 jetë. Ua. Si, si, po me rëp, shpi, kush ka dhënë zemër ti, me. Ha? Kiqa, kiqa. Kiqa, ja ka në privat. Zoti Ah, më ka dhënë. kiqa. Ajo si bashkë një dhije kanadez. Ka dhënë vetë O, Zoti. atë është mi dhi, shumë. Hmm? Ka se pa qira për ty edhe albasitës era top. Gjithi, se për ta qijet e motrën pjellë. Rëp shpi. Are me të vogël e kam, por a kam vogël, s'po ish pun. Rëndësi ka, a kupton, kush ka qenë me mu, e ka përjetu keq, a kupton, ndarjen. Rëndësi ka, a kupton, kush ka qenë me mu, e ka përjetu keq. Ka ngec kjo. Qa më fut gojë, më? Qa të kujtohet? Ka kujtohet, më. Ore, boll, për zotë rri mirë, e kam seriozisht, mos bo budalliqe këtu. E kam su kiqe më burë, ajo ordineri, ajo se s'kalon shofer kamioni, po ja morëm gojë. Ore, po që kemi rob që sha rob të kot një mdi, qa problemi Pa kemi? ajo, se ajo tha, ja boni, tham, ka thonë, tha, Erika e ka të vogël. Se vetëm Po atë i gjë nuk di, nuk mos dëgjoj ishën, po mos përzini mu me ti me rob shtëpi, çdo lloj gjëje mund ta bësh për mua, ti vetëm i gjë nuk e thu pse e kam vogël. E, ka më thuj më Ore, më interesoj i që qa ke ti e qa s'ke ti, po ec, mos fol kot. Po ta çek kiqe live mos e fut rrëpshime se do tham. Ore, rri mirë. Anxhon. Mos e fusi. Jo, po, jo, po, ka ti ma nena, nena. Jo, jo, se bllokohet live. Jo. Bllokohet live. Unë kisha gojën tate. Mama, ti voj lata, mama, për favor. Shih një pak e profili im, thot njoni, nuk do fare. Ja qifsha motrën fisin, farafisin, ta qifshin motrën 5300 veta, në qofë se unë jam nudo. Edhe në qofë sha nudo, do jem të kuqi ose në kushëri, ose motrën, ose në një që ke pas fiksim ti ma qi, pas ke pas byt ma qi. Ta qifsha rëp. I se ti qi rëp, ta qi modën karuc. E e ka e pidh rëp, sa jeti unë kam karin e rëp qi. Kalama bythë, qifsha motrën pidh. Ke dal atje si pidh rëp shtim e fanti. 300 veta ti ka fut gishin byth për 1000 veta. E ka rëp pidh rëp shtial. Qifsha nerin e familjes. Ko bot llollë rëp qimi të më tik-tak ju. E ka rëp pidh rëp. Për lemnin pi emra njerëz që po jem filani e po fistegi. Po kush e rruk karin e qifsha motrën. Bo, bo, lese, u qmene, qetësoha, vash. Po dy pak, ku jetë qifsha motrën, ta dy pak sha motrën më karë. Pse qesh, danse? E, a më horra. Ku jeni o horra? Mama. Kështu që njerëz ta dini që nuk kam gjë me këta, kupton? Mos Po, e kemi fshet tani e mrapa, ta majmë privat se na merrni mësysh. Tani me rëpë shpit, ta mbyll live, një thonë mbyllë, po se ka mbyll, atëherë nuk merrem kurrë më me të. Nuk e mbyll më tash, unë harroj aty re. Ti, unë të vdesëm për ti. Një mesazh keti, vetëm sa të shikosh mesazhin. Të mesazhin. Shive se i fiksu më është ky që dhe i fansi, ne unë tu kjo në gjona atje neve. Po, kemi përshëndesin fansat. Kemi alamit fan. Unë aty e gjë, Amazonin e qumë. Po, je shumë i parezistueshëm ti sa se të shef edhe aty dhe aty. Ore me këto merrni ju që arrin të postu njerëzit, a jeni rroda kari apo jo? ore? A jeni kara me rëp shtëpie, ja të pak se ta qiva motrën, ty se si shumë pak u pjellin. Ta kam qi motrën, ja sa të kapi. Qifsha rëp, davaj pjell ropshash, na keni qa karin. Ej, ame, u qetësove. Unë jam shumë mirë për të pse që kam? Ja sa është gocë e mirë se du fort për zotin. Nuk është njeriu keq. Rëp zemër që e ka që kjo me rëp shtëpie, ti marrësh gjithë gocat e TikTokut, to që bëjnë live, thom, se nuk i di këto që janë me akante fake, që rrinë e na shohin, ku di ju me akant origjinal, për gocat që janë TikTok, pa zemër më të mirë në njohë se kjo, edhe qoftë se është një më sinqertë se kjo, asnjë përveç saj. Nuk do na e thush ti se e di unë, e di vetëm se si jam, edhe di dhe Zoti, e di në rob që njohin. E di në rob se ti, e di në rob se ti je rob i Zotit. Nuk është se më intereson shumë se do folësh ti mirë apo do folësh keq për mua apo ndaj tjetër këtu në TikTok. Por e di vetë se si jam në Ju thuni që doni jo që unë a Nuk kupton, më intereson shumë opinioni të tjerëve, ta dish. Ju thuni që doni jo kapët shu, jo kapët ashtu, po puna është se rob. Një llafe bosh ato shoh, se edhe ai tjetri ka desh ma ka, po s'ja ka fut, por. Ai do më kapi jetë topin e mutit mua të dali nga veshi dhe nga rruga. Kapi topin e mutit. E, e boj që e kështu e shkathët në TikTok. E shkath jam unë po, tash mos ta tregoj gjithë shkathtësinë time, sa nxjerr avash avash. Ha, ha, se ti e shkathë, e shkathë për TikTok, po ke puna për në më bëhet tjetër si e shkathë, po, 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 një. Pa e që e thy qafën dhe ti mos Ha, sa je ti, sa je. Mos ta bo se një shkath shumë dhe ti, po bo. Ha? Ta shift motrën Fajri, ta shift motrën edhe ai që e ka nxjerr aty në foto, o qifsha motrën pjellë se ne jemi aktiv për pjellë, nuk jemi aktiv mu qi mbyth. Ti qifsha e rap ka dal foto, Fajri thot tu ishi me shokun e vet. Fajri ham short u vdek tu më zerr far kari për hunsh e për vesh e për sysh. Unë jam qia motrën pjellë, unë për pjellë nxjerr vllajn tim prit. Rrot kari. E di gjithë bota bërtërisht, a kupton se unë vdes për pjellë. Motër qimi, ja kap me shokun e vetë të Është e vërtetë o njerëz, vdes dhe pas të del live e bën oh, më ka marrë infeksion. Një më ka kap infeksion, më kanë kap këto tjerat, jo nga ti. O Meltiti. Ti je pastër. Po po mu të vishano si po, po mos për shumë. Ha? Pam, pam, pam. Pra, ka me mbaru interneti që ka është. O, Po zoti. mirë, po zemra kur të bësh bar ti futemi, s'ka ndonjë gjë. Zemra kur të bësh bar ti futemi, s'ka ndonjë gjë. Maq, maq. E, më ka borë malli o zemra, më ta ngju aromën e gojës. Pse pa gërvesh e që është, o? Dhe më shku me ti gërvesh këtë trup të shtëpisë. Sa tha që kjo, po mos luj me fëmijë, se se gjynaf, a beson zoti, po që po i bëj me mama? Ku Di ka bëj zot çokoladë ky, më ku mama. ka zot ky, më ky Për është favore, mama. ky është Xhebrali, me Xhebrali, s'ka zot o zemra, është I djalli. gjë zonë dy herë, po përsa është ky shoku. Mama, dove sei mamma? Io piccolina, per favore, ti bëj lata mama. Ka fillu këtë TikTok dhe imitu qone sot, sot. Vetëm unë s'e kam imitu se nuk më intereson shumë se. Nuk jam robi keq. Ka shaj ty e rëpqimi, e ka thonë e kurva vogël. Po më shave e kurva mu, po me kalamau në vetë s'kam Sa punë. me kurva. Doli në origjinë edhe kjo. Ajo kurva më ka sharë, mo, po me kalamau s'kam se ja prek, se është kalama dhe s'më ka boj gjo. Po ajo është kokë palar, po me e ka për e këse pja lej kokën me shurrë saj unë. E mo fje, do me gjua shi Ja dezinfektoj lesh të kokës me shurrë. Ja dezinfektoj lesh. O, ka marrë zemër. Po me kalamaj s'kam pse ja me ja për me, se janë fëmijë dhe Po mirë më, o njerëz, gjë një sekond. A kujtojni se arru pillin Suada për kalamon, po më vdekt familja i ka lot vetëm për audiencë. Ajo më dhims kalamon, mu më dhims fëmia im, po ku e le do të fëmin tim o shoku unë me mu? E qeshtë. E qeshtë. A ka ardhë një ty fëmia, sa majta unë? Ore, jam po qesh me komentet ç'keti. A, në hajde, se se mu me stil ti për lejta film, ati. Mos fol mo, ama mos fol mo, ti se na shpife mashkull. Ta shi nese me rëp shtëpi e kam pre biletën, mo që të bëj? Ah, faje, mos na mek. Çorapet e kuqe, që çorapë është këtë kuqe i ke? I kam lela këtë herë, po, i kam lela. Ata më kësha gojën si mi ndron. O, faje, na shkrive, ke humor. Të di si s'po ka vra zoti akoma, të kishe vdek, të kishe hongër pile Ato qeshe, po se kupton një pse ato qeshe, a pi dhe sa me kjo. Kur ta kupton ju është vonë. E ka tjetër kuptim ajo qeshme, ke puna kalamon që thash unë se le fëmin. Kush e kapi e kapi. E, se andej. A? Bo, mos fol mos na shpife për boll. Kush do na bëjë ofertë Romin nesër? Kush ka? A më zemra vogël. Rregulloj çik karakterin tash i goca. Tash do shihni pak outfitin tim goca. Ara si shivra të do minuta, se le koqen e namit, o i debile femën. Ore, a O, kështu- është Kështu do bësh, kështu do bësh për vete ti mu. Ty, ti shif bën për veten a një andej, ç'pun kam bëj ty? Jo, mirë, aj, mirë, se vazhdojmë në aksionin. Pa punë Po jam. vazhdore. Që më intereson mu? E bi dënim, thëjnë, ta shef, mirë e kanë. Normal se të vazhdosh të nxjerr cica ti, mirë e kanë do. Pa ec me andej se s'pjerdë për dënimet e qa boni ju këtu po ec. Po që të bo se lenë nama, se këdem si ti e noj debile femën. Goca, ky është outfiti im, mund ta shihni. Po kush kam mësu ty me boshe, me rrit audiencën e? Jo, nuk më plas fare, unë kam audiencë, kam 2000 veta. Po normal se të dalësh me byth jashtë, normal se i bë 2000 veta. Mo të vishane si se bythëm mbulu me e kisha deri tash edhe e kisha 2000 veta. Po jo, më vlla, po shi si bën, po e shef. Sa but xhelozie. Nuk ka lidhje. Audiencën e mba si me byth jashtë, si me byth mbyllur. Pam, pam, pam. Pam, pam, Kush pam. është, kush është i zoti e mban? Kështu Pam, që. mirë, mi thotë set. O, e ato qitë ftohtë është. Je, po që dush të mu, po që dush të mu, pas faqen e zezë, inshallah, kur mos të morë, kush ngel derë. Mua? A shi qa bëhen të është, ku rrim na, ku rrim mileti. Kush është kjo? O, sa më pati që është rrezikshme që ka. Ah, sa jam Le ekur. koqin e namit, o i debile femën. Ah, Ka pjerë t'ja zbat, ma nënë e mu. o goca shifni outfitin E tim. zorra dushte, unë shoku. Ka ikë. Nuk më ke nxjerr dushti mo jo, se nuk lej vetëm të më nxjerrsh si dush, më po hajt. Po mirë, me, si, po me pa deshur, s'kisha marrë ty këtu, ishe torturu rrugëve me mu të nejtë ftoftën gjona. Po Po pa nesë hec po me orë ti e skuth, mos bos si viktimë, o viktima. Po O, beti, viktima bo beti, bo beti se s'je tu ardhë me mua nuk të mora, vetëm mos më torturu me. Po hec më po ti ora ti e ke manjën, e ke manjën të marrësh infeksionet e OnlyFansit. Jo, po tash s'ta le këtë bukuroshin nuk pa fut më në vend. Po mirë, më unë nuk më intereson shumë mirë ç'të them unë. Du më vetët se e kam bon burg, se ki boti. Po nuk më intereson, është shumë mirë. Rafsh prapë mos pafsh më dritën pra, aty të rrish E dashka. të vdes. Qa nem shmerë, shtëpi, shparë të ecë makinë kjo dhe nem.